Lëkundje tërmeti me magnitud 3.8 bal janë dirë në mbrëmjen e tërshtunës të kësa jave, me epiqendër 5 km larg Vlorës dhe 102 km larg Elbasanit. Si pas të dhënave nga Instituti Sismologjik, nuk ka dëme materiale dhe viktima me njerës. Bëhet e ditur se thellësia e tërmetit ka qenë vetëm 5 km. Lëkundjet e tërmetit janë ndjerë edhe në Tepelen duke shkaktuar frikë tek njerëzit. Rikujtojmë se banorët e Elbasanit e kanë ende të freskët në memorinë e tyre tërmetin tragjik të 26 nëntorit 2019. Tërmeti rë në 2019-ën solli dëm të konsiderueshëm në qytetin e Elbasanit dhe në fshatrat e Dumres, Peqinit dhe në qytetin e Gramshit. Këtu u shkatëruan shtëpi të vjetra dhe u dëmtuan në rrugë rurale. Po si tremë mi, ashtu, po si tremë, ashtu ti tremë mi, gjithë. A ju kujtohen në tërmetet e 2019? Pa tjetër, po kujtohen se unë jam i vjetër në moshë dhe i ditë gjitha. Po kush është ai që tremë në tërmeti? Ju rikujtohet tërmeti 2019? Po shumë, po, bilen shumë. Ju të dëmë tërmi pa dhe vitën për para. Unë mendoj që po. A e keni ndjerë? Unë nuk e kam ndjerë, po Elbasani gjithmonë në zonë sismike. Zona Elbasani, Librashti, Tirana, janë zona me sismicitetin në mëne ka të lartë. Ne po një të mesin 2019 në do më në shkataronë komplet totalisht, se nuk jemi gjenë të apërbalojnë. Që dhe i tremim të rmetit unë, s'kam se i tremim. Ajo po që që të vdesim, të vdesim, po në zu poshtë dhe në zërë. Sa të rmetit kemi parë ne dhe ashtu qështë në tiri, sa to e fatet e jetës. Nuk ish mangim dot. Skep se të trembesh, pëse të stresohesh, qatë dundolli janë natyra dhe pronë. Mbrëmjen e tërshtunës ka rënë tërmeti parë me magnitud 6.4 balë që preku qytetin e Vlorës edhe Elbasanit. Tërmeti i dytë ra në orën 7-8 minutat e ditës djel. Ky tërmet është ndirë në Durrës, Thuman, Tiran, Kruj, Laç, Lezhë dhe në Elbasan.